Asgjë nuk është më e kënaqshme se sa të kuptosh se në fund ke marrë vendimin e duhur. Ka momente në jetë kur dyshimet na rrethojnë, kur rrugët që na shfaqen para janë të mjegullta dhe zgjedhjet që duhet të bëjmë janë të vështira. Janë ato çaste kur zemra dhe mendja shpesh nuk flasin të njëjtën gjuhë, kur presioni i jashtëm apo frika e së panjohurës na bëjnë të lëkundemi. Por pavarësisht pasigurive, kur koha kalon dhe gjithçka bie në vendin e vet, ndjenja më e thellë e kënaqësisë është ajo kur kupton se ke marrë vendimin e duhur. Kjo ndjesi nuk matet me fjalë. Është qetësia që vjen pas një stuhje, buzëqeshja që të del natyrshëm, dhe ajo ndjenjë krenarie e heshtur që vjen kur shes se instinkti, durimi apo besimi që pate të shpërbleu. E vërteta është se zgjedhjet e vështira shpesh janë ato që formsojnë jetën tonë. Ato na mësojnë, na rrisin dhe mbi të gjitha, na tregojnë sa të fortë kemi qenë kur nuk kemi ndjekur rrugën më të lehtë, por atë që ishte e duhura. Njerëzit mund të mos e kuptojnë menjëherë. Shpesh do të gjykojnë, do të vënë në pikpyetje ose do të përpiqen të largojnë nga ajo që ndjen se është drejt. Por në fund, e vërteta gjithmonë del në pa. Koha është gjyqtari më i drejtë dhe kur ajo flet, të gjitha zërat e tjerë heshtin. Sepse kur jeta të provon se ke zgjedhur me mençuri, asgjë tjetër nuk ka më rëndësi. Të marrësh një vendim të duhur nuk do të thotë gjithmonë të ndjekësh rrugën më të sigurt apo më të thjeshtë. Ndonjëherë është rruga më e gjatë, më e vetmuar, më e lodhshme. Por kur në fund të saj ndjen paqe, kur shikon pas dhe e di që ke vepruar me zemër të pastër e me ndërgjegje të qetë, atëherë ke fituar. Dhe kjo është fitoria më e bukur që jeta mund të të japë.